Qa do bësh nesër pas pune? Nesër pas pune? Po. Nesër me kismet do varë vetëm. Pse di, nuk kam ndonjë plan pak. Sinqerisht më vjen gjuna. Unë pa dashur të vë një. E pa dashur t'i ha. A i sa iku në kapa tjetrin, mrena natës. Iku, sjellje natë, unë do të krye familjet pasë, zë maj kur vlikur. Edhe në jetë në natës, edhe unë e ndava. Pra, nuk e... Më s'qegra më? A për qaj 5 minuta? E ta qaj 5 minuta? Të qash 5 minuta? Po, sa të arritë e familja. Oke. Frikën sytë të ti Numa vetën se lërkon Kishtë e rënë të shuri Por ajo nuk e pranon Fytyrën saj e bukur Sytë saj të një Kusht të hapë ty më e zdromës Po visi po i e qipësha grumë pjeve A dashnore në dashrën qake në lera A e ishte një Si psikopata i po themi Dijem shumë kejtë në telefonë. Më fliste e më këshu, si jeti mirë? Kjo nuk është dam të mirë, por vetëm miru pafshim. Do të shihemi prapë, do të dalim faqe bordë. Se të më ngrelarë, së duhet të afrohem një të lërë. Haja, ja, në je pionata. A ju dhe ka dalë trupi këto. Êshtë Photoshop. Vëzë, ngelli Photoshop, ty. Ashtë. Ngelli të kënë zirë gjokës një ashtë. Shumirë bënë. Gjithë kini gjokës të së bëjnë që. Ta ju dhe ka dalë trupi këto. Êshtë Photoshop. Vëzë, ngelli Photoshop, ty. Ashtë. Ngelli të kënë zirë gjokës një ashtë. Shumirë bënë. Gjithë kini gjokës të së bëjnë që. Të mungova. Të mungova. Jo. Robi pyet, kiqe si e më, qa po bën, ke nevoj për nëjnë gjë, pavarësisht se unë se ullë vetën ti me jo, se e me zonja vetës, ke nevoj për nëjnë gjë, qa... Ti po fletë për mua? Asë nuk më intereson fara. Këve Zeza... Zeza me Kristian, më po që nge leloqe. Terjeto, kush do të marri, më i qyqe, kush do të marri... Te zyret e top channelit? Ju pret Ardit Xhebreja, e njëti... Ju pret Ardit Xhebreja. Ape pak telekamera, lutem. Mother fucking the bitch. Boy e girl. Lini ko, mos më shkruani, se nuk jam... Këtu farë. Në lini ko, mos më shkruani, se nuk jam këtu farë. Më falo, Gjagji, pa dashje, Gjagji. Pa dashje. Gjagji, pa dashje. Oh, nga vjen kjo presion. Oh, hi që zërin e ti ose dhe pëso shkesh. Jara, pjerlo. Unë të kam dasht, unë të kam dasht, unë të kam dasht edhe kur sa ta. Atëherë është 50 euro e si për 24 orë. Nëse doni 2 shtore, 50 dhe 50-100. Mund vete më shumë kaq. Vjen sezonata, për të flokë e gjata, për të sytë e zjata, për të bërë dhe mo. Ju mos më zjoni, e mos më në cloni, gërmoni. Qa botë si kalut, a do hani një qik mut? Për feste një një majit, nuk i rash me dorë, po mblodha calurë, ti bëra kurorë. Fol, moj, do i las me vend, ma ha mutin o Petrit, respekt.